Prendër dënzënës të shkollës në Shqipashnice, poshtë me të Kamenicës, po vazhdojnë kundërshtimet që shkolla e tyre të mbyllët. Disa zyrtarë komunal kishin shkuar në shkollën e fshatit për të vendosur inventarin për nxënësit parashkollor, djetra banor të fshatit ju dole në prit. Ata kanë protestuar dhe i kanë sulmuar zyrtarët komunal. Me këtë rast është dashur edhe ndërhyrja e policisë, e cila parandaloi trazirat. Për ndo ditë në këtë shkollë, kryetari Kamenicës Qendron Kastrati e ka fajsuar ministrën e arsimit Arbërije në Gafci. Ministrja i është përgjigjur Kastratit duke shtuar se tashmë ka nisur hetimet për këtë rast nëse ka pasur të kalim të kompetencave. Kjo është një situatë e krijuar tash një kone mes kryetarit të komunës së Kamenicës dhe banoreve të disa fshatrave atje dhe nuk ka të bëjë asgjë me nivelin qendror. Ajo ka përsëritur se çdo femi ka të drejta në shkollimit dhe se nuk ka asnjë arsyetim për faktin se më shumë se 440 fëmi janë privuar nga kjo e drejtë. Lidhur me këtë ngjarje reaguan edhe nga opozita. Kreu i PDK-s Enver Hoxhaj përmes një postimi ka thënë se qeveria Kurti dhe kryetari Kamenicës Qendron Kastrati po përdorin prindrit dhe mësuesit e Kamenicës si fushë betej. Ndryshe, Ministria e Arsimit në prill të këtij viti mori vendim për organizim të përshpejtuar të mësimit për 441 nxënës në Kamenicë, të cilët pothuajse 2 vjet nuk janë pjesë e sistemit edukativo arsimor për shkak të reformave arsimore.